Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas kritikave për përjashtimin e gazetarit Klevin Muka me tre muaj nga konferensat e shtypit duke vënd në pas është tërhequr nga nisma ligjore për miratimin e paketës antishpifje dhe ligjeve të tjera që të sënonin lirin e medjas. Kjo dhe pas kritikave të ardhura nga bashkimi evropian dhe organizatave ndërkomtare. Për mes një postimi në Twitter, Rama e cilëson si arritje tërheqen nga ligje antishpifje. Jemi tërhequr nga përpjekja për të formuar ligjërisht lirinë e shpifjes dhe thyrjes që në epokën e rrjeteve sociale ka marrë për masa katastrofike. Nuk e kemi bërë as nga frika, as nga presionet, po si reagim konstruktiv ndaj kërkesës së komunitetit mediatik për vetë rregullim por kërë ka aguzuar nga anë atjetër se procesi vetë regullimit i kërkuar nga gazetarët nuk ka ndodhur dhe ka gjetur mekanizmat të tjerë për të penalizuar gazetarët si që shvendosja masës së rje Shefi i qeveris parale e se nuk do të lejoj as një gazetarë që ti bëja ti presion me pyetje të cilat i cilëson si shkelje etike. Ku është vetë regullimi? Nese, do të apresim pa shprese do të vi, por ndërko nuk ka për të ndodhu që të legjitimohet liria e shkelje se normave etike sy më sy në pranjën time. E kam dryshuar, ka ko, qasjen time. Jo se janë zhdukur kazanët, po se kam reaguar ndaj kritikave, por ja që asë gjësë kanë dryshuar nga anë atjetër, për kundrasi, me gjithë asë një gazetari, asë një medje, nuk i ka hyrë as një gjem në këmbë, nga kjo qeveri dhe me gjithë disponimin ndaj pyetjeve e kërkesave për informacion, ka qenë maksimal, janë shtuar shpifjet e është ullur rankimi. Si përfundim, mos prisin që edhe kur të vini për të pyetur më, dubël. Si përfundim, mos prisin që edhe kur të vini për të më pyetur mua të ushtroni publikisht në mënyrë të përsëritur lirinë e shkeljes së etikës dhe përsëri të jeni të mirë së ardhur. Disa muaj më parë, Kryeministri Edi Rama vendosi një masë rri edukimin dhe i gazetarës së syri televizion, Ambrozia Meta, pas i refuzoj të i përgjigje i pyetjeve të saj për aferën e inceneratorve. Dy ditë më pare, njëta masë u vendosë nda i gazetarit Klevin Muka, i cili u përjashtua me tre muaj nga konferencat për shtyp të Kryeministrit, sepse Rama e cilësoj si mungese ti ke pyetjen e ti për ministrën Gjaqka, lidhur me shpalin e bashortit të saj investitor strategjik.